baba i Kosovës dhe fëmija e tij Plankprishës nga Meropase. Një mini ushtrim e fëmijë nga Kosova me emrin e Bill e Hillary Clinton rrethuan ish presidentin e SBA-s në shkallët e bulevardit dëshmorët e kombit, duke mos qëndar deri në fund të ceremonisë, ku i dhuruan dhe dekoratën e dhënë nga qeveria shqiptare. Dikush prej tyre ishte ende fëmijë, të tjerë të rritur. Dikush kadet policia apo pjesëtar i forcave të armatosura të Kosovës. Dikush në Norvegji. Por të gjithë bashkë, dëshmitar të vetdijes që ka lënë në historinë e Kosovës presidenti Bill Clinton. Në këtë detaj emocional që dominoi ceremoninë e pritjes së presidentit Clinton, ka një të vërtetë të madhe, që nuk e shbën dot asnjë qeveri dhe asnjë kryeministër në Kosovë apo Shqipëri kundër SBA-s. Shikoj se shumë mbështetës të Albim Kurtit po përpiqen ta godasin vizitën e presidentit Clinton si një përpjekje për të goditur politikën e sotme të Albim Kurtit kundër SBA-s. Dhe kjo është një gjë më e rëndë se vetë politika e Albin Kurtit. Problemi që ka Albin Kurti është se nuk i mjafton që po bën një politikë të qartë anti-amerikane dhe anti-perëndimore në Kosovë, por do që dhe SBA-ti nënshtrohet politikës së tij, duke hedhur në erë investimin më të madh të saj në historinë e re politike për formimin e një shteti si Kosova. Bill Clinton e quajti marrëzia atë që po ndodh në Kosovë dhe bëri thirrje t'i hapet rrugë tolerancës dhe zgjidhë situatës pa tension. Dhe këtë u kërkoi shqiptarëve, atyre të cilëve 24 vjet më parë u doli në krah kur serbët deshën të shtukin. Ajo skenë me ata fëmijët me emrat Bill Clinton e Hillary Clinton, dhe ata njerëz që ndoqën për gati 2 orë ceremoninë e pritjes së presidentit Clinton, përfshi dhe fjalimin e tij, mund të jenë dukur Albin Kurtit më të vështira se barikadat në veri të Kosovës. Dhe nuk ka faj. Ajo skenë rrezon së pari alibinë një SBA-je armike, pasi ai që quhet baba i shtetit të Kosovës, Bill Clinton, foli qartë kundër tij. Nuk është se Albin Kurti e ka besuar Bill Clintonin në 1999, pasi edhe atëherë njësoj si sot mendonte. Por atëherë ai ishte njëri në rrugë, ndërsa sot bën dëm se flet në emër të Kosovës. Pritja e Tiranës i rrezon po ashtu alibinë shtetit armik të Shqipërisë, pasi gjithë regjia e takimit të Edi Ramës me Bill Clintonin ishte në funksion të Kosovës. Fëmijët e ftuar me emrat e Clintonëve, citimi fjalimit presidentit Clinton më 24 mars 1999, kur nisën bombardimet e deri tek fjalimi i vet presidentit, e kishin vëmendjen tek Kosova. Kjo natyrisht e lë pa tekst Albin Kurtin, i cili kërkon ta njësoj Shqipërinë me Serbinë në retorikën e tij dhe që më tepër përpiqet të përdorë Shqipërinë për të goditur perëndimin. E vërteta në mes të bulevardit është se Shqipëria dhe SBA janë në një gjatësi vale, në një mendje dhe në një hap me Kosovën. Dhe Edi Rama i foli atij me gjuhën e SBA-s, madje të amerikanit që e quajnë baba i Kosovës. Por mbi të gjitha, kjo pritje tregon se SBA ka mbjellë në Kosovë jo vetëm historinë e shtetit të Kosovës, por edhe një gjeneratë adhuruesish gjenetik të SBA-s, të cilët u kanë vënë emrat e shirimtarëve fëmijëve të tyre. Dhe përpara se Albin Kurti të bëhet gati për luftë me SBA-n, duhet të bëhet gati për luftë me të gjithë Bill Clintonët e Kosovës, me fëmijët që mbajnë emrin e tij, përballë një fëmije plankprishës si Albin Kurti, që mendon se mund të zhbëjë Kosovën e tij.